jashtë politikës, dashur pa dashur, përveç rrjetit social Facebook, ju jeni aktiv edhe në TikTok, ku jeni, ku emri juaj përdoret dhe adhurohet nga dy personazhe në dy reality show. Sot që është finalja në Kosovë, keni urim për një nga personazhet për stresin? Edhe njëherë e them dhe e kam thënë se nuk ndërhy në atë pjesë që nuk është e imja. Natyrisht, ata të cilët kanë arritur në këtë shkallë pëlqyeshmërie, e kanë arritur fal dhuntive të tyre artistike, këngëtar, showman, dhe do tjetë publiku aju që do t'i vlerësoj, po unë imbetëm asaj formulë, asaj fjale, se i cili djelin e ti, si politikan, nuk i lojë vetës të nërhyrë.